Ka vdekur në moshën 93 vjeçare Ajshe Veseli, nëna e Kadri Veselit, ish kryetari të Partisë Demokratike të Kosovës. Lajmin e ka bërë të ditur vet familja Veseli në një postim në Facebook. Në anën tjetër, Klester Veseli, djali i ish kryeparlamentarit Veseli, ka reaguar pas vdekjes së gjyshes së tij. Në llogarinë e tij në Instagram, ai ka ripostuar një foto të saj, derisa ka shkruar fjalë prekse për të. Një ditë do të takohemi përsëri, pushoje qetë nëna Ajshe, ka shkruar Klestori, si për një fotografie ku shihem bashkë me gjyshen edhe gjyshin.